Dhe do të rikthemi edhe një herë vizitës së sekretarit amerikan të shtetit ditën e nesërme në vendin ton. Me gazetarin ton Jul Kasapi do të komunikojmë në këto momente për planin e masave që ka përgatitur policia e shtetit për sigurinë autoritetit të lartë amerikan Anthony Blinken. Julian, përshëndes. Cili është plani masave i përpiluar nga policia e shtetit për sa i përket të bllokimit të rrugëve dhe forcave të policisë në terren? Po, Bruna, policia e shtetit ka bërë përgjatë ditës sot me publike masat e sigurisë që do të marrë për vizitën e sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken. Sipas policisë së Tiranës, ka qenë ajo e cila ka përpiluar hartimin e masave dhe ja ka dorëzuar drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit, i cili e ka miratuar. Ndryshe nga masat që jemi mësuar të shohim kësaj here, policia e Tiranës ka marrë vendim që të ketë dhe ndalim parkimit. Ndalim parkimit të automjeteve, i cili do të jetë për rreth rrezës së kryeministrisë, kryesisht në zonën e kryesisë së kuvendit dhe gjitha ato vende të cilat janë të parashikuara, pra që ka poste parkimi, sipas policisë së Tiranës nuk duhet të parkojnë. Gjithashtu flasim edhe për zona të tjera siç është rruga e Elbasanit, Papa Gjompali dytë, pra dhe zona të cilat janë pas godinës së kryeministrisë, vende të cilat nuk do të lejohet parkimi i automjeteve. Gjithashtu policia e Tiranës, ajo që është më e rëndësishme është ndalimi i qarkullimit, i cili parashikohet që të fillojë që prej orës 9 të mëngjesit të ditës së djeshme deri në orën 12:30, atëherë kur pritet të kalojë dhe delegacioni amerikan pra nga Rinasi në drejtim të kryeqytetit. Rikujtojmë edhe një herë se rrugët kryesore do të jenë bllokuara, gjithashtu dhe autostrada Tiranë-Durrës, por dhe Durrës-Tiranë deri në afërsi Dvorës, segment ky i cili do të bllokohet tërësisht më pas rruga Tursit, aty ku pritet të ketë rrugëkalimin tjetër delegacioni, më pas bulevardit dëshmorët e kombit dhe deri në kryeministri. Gjithashtu, policia e Tiranës ka bërë me dije se ky bllokim do të jetë deri rreth orës 17:30 deri në orën 20, atëherë kur pritet dhe largimi i delegacionit. Gjithashtu, policia e shtetit ka bërë me dije se përgjatë këtyre ndalim qarkullim, përgjatë këtyre fashave të orarit, të gjithë qytetarët, ndoshta ajo që mund të quhet edhe si pjesa më problematike për gjithë ata qytetarë të cilët duan që të udhtojnë në drejtim të Rinasit, por edhe ata që mbrin në Rinas për të mbritur në Tiranë apo dhe në Durrës, policia e shtetit ka bërë me dije se do të devijohet trafiku i tyre në rrugë dytësore. Ne pikërisht jemi zhvendosur në bulevardin e ri, është ky segment ku të gjithë qytetarët e Tiranës, të cilët do duan të udhtojnë në drejtim të Rinasit, policia e shtetit ka bërë me dije se do të udhtojnë nëpërmjet UNAS-s nga farmacia dihet në stacionin e trenit dhe më pas përmes këtij bulevardi në drejtim të Kamzës dhe më pas në Rinas. I njëjti itinerar sipas policisë së shtetit do të jetë për të gjithë ata udhëtarë të cilët mbrinë në Rinas dhe vinë në Tiranë. Sa i përket të gjithë qytetarëve të cilët do duan të udhëtojnë nga qyteti i Durrësit në drejtim të Rinasit, policia e shtetit ka parashikuar deri në drejtim të Vorës, më pas do të devijojnë për në fushë prezë dhe më pas në Rinas dhe sigurisht do të jetë i njëjti itinerar edhe për të gjithë ata udhëtarë që mbrinë në Rinas dhe do duan të shkojnë në qytetin e Durrësit. Policia e Tiranës së bashku me policinë e shtetit kanë parashikuar gjithashtu dhe emergjencat ose urgjencat shëndetësore, ku sipas policisë do të ketë edhe ata, edhe për ata do të ketë rrugëkalime të devijuara nga ana e policisë, megjithatë do të krijohen lehtësira nëse do të ketë urgjenca shëndetësore. Sa i përket më pas numrit total të efektive të cilët do të jenë në terren, nuk parashikohet një prezencë kaq e lartë efektive të policisë së shtetit në terren, por me siguri kemi të gjitha shërbimet inteligjente, ato të antiterrorit të cilat do të jenë gjatë gjithë kohës në monitorim. Po, është një plan masash, ku dihet le të themi protokolli kur vinë personalitete të larta në vendin tonë, apo jo, Julian? Nuk ka diçka më tepër specifike këtë herë, le të themi. Sa i përket me të vërtet, ndoshta ka një plan ndoshta më të shtuar masave, me gjitha të planet tila ne kemi parë dhe në vizitat të një niveli tilë, por që duhet shtuar se kësaj here, ndryshe nga herët e tjera, ka një reze më të gjërë sa i përket ndalimit parkimeve, por edhe ndalimit qarkullimit. Me shumë gjasë unë NASA në zonë, të paktën në intervale kohore të ndryshme do tjetë e shblokuar, të paktën në bulevardin të shmorët e kombit, por edhe në pjesën tjetër të unë
fazës ku shumica e qytetarëve ata të cilët do duan të udhtojnë drejt rinasit do të jetë lirë, megjithatë policia u ka kërkuar qytetarëve që në fashat orare, nga ora 9 e mëngjesit deri në orën nga ora 9:30 e mëngjesit deri në orën 12 mesditës, të paktën mos ket lëvizje, gjithashtu edhe për fashën tjetër orare nga ora 17:30 deri në orën 20 mbrëmjes, atëherë kur pritet dhe ikja e delegacionit, qytetarët mirë kuptojnë dhe mos lëvizin me automjetet e tyre. Gjithashtu, për të gjithë automjetet dhe për të gjithë ata qytetarë të cilët kanë vend banimet e tyre, të paktën në rrugën e Elbasanit, në rrugën Papa Gjon Pali i dytë, pas kryeministrisë, në pjesën e kryesisë ku vendit, të gjitha postet apo dhe në rrugën Ukraina e Lirë, rikujtojmë pjesën e ambasadave, gjithë ata qytetarë të cilët kanë postet e tyre të parkimit në këto zona nuk do duhet i parkojnë automjetet e tyre aty. Julian, falenderoj shumë për gjitha detajet që na përcolle lidhur me planin e masave që ka ndërmarr policia e shtetit për vizitën e nesërme të sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken në vendin tonë. Faleminderit.